Paparacët, si po e kalojnë Nora dhe Roberti pushimin në Turqi. Fotografohen të dy së bashku. Vetëm pak ditë pasi u përfol se Nora dhe Roberti po shohin mundësinë e rikthimit bashk. Dyshja u kapën natë në aeroportin e Prishtinës. U mësua. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Se ish çifti udhëtoi bashk me vajzën Rene dhe Suzanën, nënën e Norës për në Turqi. E tani, pasi u bën disa ditë që po kalojnë pushimet bashk, ish çifti është kapur teksa kalojnë kohë së bashku. Në të Roberti dhe Nora shfaqen në të njëjtën tavolinë teksa Rene po shijon afër tyre kohën e ndarë për video në telefon. Nora dhe Roberti janë shëmbull për mirëkuptim pas ndarjes, ndërsa se a janë të vërteta lajmet se po rikthehet, mbetet për të parë dhe shpresojmë të ndodhim.